shkruani Liri Zeiri. Të dit janë dy ngjarje që meritojnë vëmendje për nga imazhi që ka ndodhur përballë botës. E kanë fjalën për këngën që mori pjesë në Eurovision 2023 me titullin Duje dhe me qëndrimin e Afinës zyrtare ndaj arrestimit kandidatit të koalicionit Meta Berisha Fredi Beleri. Ngjarja e parë, kënga Duje, ishte mundësia që në Festivalin Evropian të Këngës ne të paraqisnim një anën tonë që në një farë mënyrë të na identifikonte të gjithëve si kom. Të mos harrojmë që veçanërisht në muzikë yjet nga Kosova si Dua Lipa apo Rita Ora janë fenomen që kanë shtangur botën dhe njihen gjerësisht. Të gjithë do të kishin dashur që komentatorët e festivalit, sidomos ata të vendeve të tjera, jo ata zyrtar të festivalit, të kujtoheshin se familja Kelmendi, Fjala Vjen apo këngëtarët shqiptar vijnë nga vendi atyre këngëtarëve të shquara që përmenda. Mirpo ndodhi krejt e kundërta, të gjitha këngët që ata analizonin, por edhe që ne pam, ndërtoheshin mbi mesazhe krejtësisht perëndimore që kishin në qendër lirinë e njerëzit. Kënga jon kishte një tekst që askush nuk e mori vesh. Madje dikush në rrjetet sociale tallej e thoshte kjo është e vetmja këngë që pranon dhunën në familje përmes dashurisë së imponuar në një botë ku të drejtat e njerëzit dhe divorci çmohen si një arritje jashtëzakonshme, sidomos për lirinë e femrës. Kulti i familjes patriarkale me justifikime nga Nën Tereza jo vetëm ishte naiv, por edhe retrograd. Ndërsa pathosi i këngëtares që kalonte në akute qesharake me fjalën Duje, në vend që të emociononte, bënte efektin e kundërt. Në sytë e europianëve në quam një këngë që ndërtohej mbi kultin e familjes patriarkale dhe një klithmë therrëse kundër divorcit. U shfaqën pra si provincialët e Europës. Në anën tjetër, qëndrimi zyrtar i Greqisë ndaj arrestimit të Belerit ishte jo vetëm fyes, por ai tregonte ose hidhte në erë marrëdhëniet e dy vendeve dhe retorika e tyre për progresin që ka bërë Shqipëria në lëmin e demokracisë vjej në pikpyetje. Greqia zyrtare ende nuk arrin ta pranojë ekzistencën e një shteti që po bën përpjekje të modernizohet, që të ndërtojë institucione të pavarura. Reforma në drejtësi që ka shkallmuar gjithë sistemin e vjetër dhe të kapur politikisht dhe të korruptuar, po ashtu është një arritje duartrokitur nga të gjitha institucionet europiane dhe SBA-t veçanërisht, por Greqia harron se është pjesë e BE-s që të sillet si europiane dhe jo të ndërtojë politikat e saj me Shqipërinë me frymëzimin paternalist dhe të jap vetes të drejtë që qytetarët shqiptar me kompsi greke ti shohin si njerëz që në emër të helenizmit të bëjnë çdo duan dhe të shkelin ligjin. Për Greqinë drejtësia akoma varet nga qeveria dhe në deklaratat e saj nuk përfillen institucionet e pavarura që janë ndërtuar me shumë mund në vendin tonë. Kjo qasje e shtetit grek ndaj arrestimit të Belerit reflekton për fat keq anën e errët të politikës greke, ato që në mënyrë diskrete vjen nga frymëzimi i idesë së madhe dhe artikulon kështu tezat regresive për trajtim jo të barabartë të pakicave greke në Shqipëri. Siç shihet, ne vetë i paraqesim botës në një manifestim botror imazhin konservator të një muzike që me patetizëm sfidon divorcin. Të lirit të madhe që kanë arritur grat dhe në anën tjetër edhe të tjerët si Greqia në këtë rast, na shohin ende si një vend që nuk jemi reformuar dhe na urdhërojnë duke na thënë që qytetarët shqiptar me origjinë greke mund të bëjnë ç'të duan dhe ju nuk mund t'i arrestoni. Nëse i arrestoni, atëherë mbani përgjegjësi ju si shtet sepse për ta nuk ekziston sistemi i drejtësisë në një vend që edhe ata vetë kanë promovuar si shtet që ka bërë reforma substanciale demokratike. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.